ndaj opozitare nuk I kemi numrat, nuk I kanë numrat, unë nuk e di se cila do t'jeve e zgjidhje, po gjithmonë do të me vlerësu tendencën për me bloku situatën çfarë e kemë. Edhe mendoj që është iniciativë e mirë, unë më shumë kisha thënë që me reflektu edhe partia e parë, edhe me dhënë një drejtim sa më shpejt kësaj situate. Po që ka vendosen? Nuk e di tani se si do t'jetë ajo matematika e numrave prapë, nëse ne nuk I kemi numrat, si do duket ajo qeveri pa vetë vendosur. Por e dim që ka dalë partia e parë zgjedhje fundit. Prandaj unë nuk e shoh si ofertë pa vetë vendosur, më shumë e kam pasur si e përgjithshme për një afat kalimtar deri në pranverën e ashut. Por prapë mbetet që leadershipi do të vendosë në këtë për një për kraj. Në rast se do të bëjë, duken që janë 15 pika që kërkojnë më shumë kohë se sa periudha që ka kjo qeverinë se bëhet. Nuk janë as Bibel, as Koran, ato mund ndryshohen, megjithatë është një ide fillestare e cila duhet më trajtuar, po të shohim tash. Mund të ketë lëvizje, po prapë unë pasha deklaratën e ish-kryetarit të Kuvendit që tanë 2 javë dashur mund të ketë ndryshime. Ma shumë jemi primi I besu ish-kryetarit të Kuvendit, që ndoshta do ta bëjnë një ofertë që la jap zgjidhje. Cila mendoni që mund të jetë ajo zotëri Haradinaj? Tash drejtojnë ish-kryetarit.